Mirë se zej, po më janë shumë mirë me zej. Gëzuar që mbritët në edicionin e kuatër, sepse kur nis një festival, nuk e din sa do të zgjas, nuk e din nëse do të gjesh për kroaje dhe ta vazhdosh më tutje, kështu që çdo edicion është për ta gëzuar dhe për ta festuar. Faleminderit, ashtu është, në fakt, kur kemi fillu në fillim, si motivim për ne, ka qenë që me bo 20 vite, po kjo ka qenë para se me kuptu që kanë ardhë pandemia dhe kanë më mbyllë kinematë dhe krejtë sfidat rreth asaj, po edicioni 4, po kthehem fuqishëm, po kthehem në zonën qendrore në Prishtinë, mm-hmm. Kino Armatë, nesër fillojnë shfaqja e filmave nga ora 19. I qarë programi përfshin festivali këtë vitë? Po, edhe këtë vit formati është paka shumë i njejtë si viteve të kalume, do më thonë dy mbrëmje, gjithsej 15 filma, 7 filma natën e parë, 8 në natën e dytë, filmat kanë bëjmë me sporte malore të ndryshme, por kemë edhe filmat që preku në çështje sociale, si që është mbrojtja ambientit, mm-hmm. apo rigenerimi i natyrës, kemi me pas skijim, qiklizëm, vrapim, surf, ngjitje në majet Himalajës, kështu me radhë. A ka ndonjë film vendor apo të gjitha janë ndërkombëtar? Po, është viti i parë ku kemi arritë me marrë një film i cili xhirohet në Kosovë dhe në rajon. Është filmi Balkan Express, është film fitues. Ka të bëj me disa skijatorë gjerman cilë të vinë me biciklet, udhtojnë në Greqi dhe prej Greqisë fillojnë mi skiju majet e ndryshme në për Balkan. Kosova dhe Shqipria është aty, është shumë mirë e prezentume dhe jemi shumë me fatë që kemë pas mundësi me marrë. Si quhet? Balkan Express. Balkan Express, në cilën natë është, natën e parë? Në natën e parë. Në natën e dytë. I mbanë mendë? Pjesën tjetër të programit, mund të atregosh edhe për firma atjerë, sepse kur je duke koordinu gjithë shka filon edhe të ngatron edhe emrat edhe cili shfaqet në cilën mbrëmje, po të paktën në qovë se jo sakt në cilën mbrëmje, vetëm të në atregosh paka shumë cilat firma do t'i shojmë. Po, keme hapë festivalin me filmin Flow, i cili ka të bëjmë një skijator austriak me famë botërore. Filmi është gjiru gjatë pandemis në një qender skitare në Austri. Është film ku një person përjeton bjeshkën krejt vetë edhe ka skena tepër në mbreslënse. Pastaj kemi një film që ka të bëjmë e qiklizëm në të natë. Pastaj kemi një film tjetër i cili quhet Tempo 2, ka të bëjmë me vrapim malor në Brazil, në gjungull dhe në Rio de Janeiro. Disa skena në kam përkujtu shumë Prishtinën, po ashtu edhe ritmi muzikës edhe vibe-in film, po ka viteve të fundit ka shumë komunitete vrapuese edhe një farë mënyre dojmë misjel diçka për ta. Kem edhe disa firma tjere që kanë të bëjmë me qiklizëm edhe ajo pak është si, se me thonë, e drejtume ndaj komuniteteve qiklistëve cilët janë me shumicë kove të fundit. Kem një film që ka të bëjmë me bledhjen e mbeturinave në Mount Everest me prapaskenat e nxitjes në Mount Everest, kështu me radhë. Janë firma dhe përmendë dhe komunitetet në rritje që gëzohem shumë, për shumë në grupet e hiking, kur shoh fotografit të cilat i postojnë, janë grupe enorme të rritur a jashtë mua, se kur atu filluan vite më parë, ishin grupe të vogla, 5 persona, 10 persona, maksimum ishe je grupe me 20 persona, tani ato mbrin me qindra persona, dhe po ashtu grupet e qiklizmit, e cila është për të gëzuar, për shëndetin e tyre fizike dhe menduar të një pjesë të mua dhe qytetuarve, por a janë pikrisht këta sportist shikuesit e festivalit, apo vine dhe persona të cilët nuk miren me asë një sport? Po, e mira, natyresht edhe ne gëzohëm të jetë shumë që komunitetet janë në rritje edhe, si thëmë, këto sportet në natyrë dhe në male janë bërë paka shumë për dishmërie njerëzve që është tepër mirë, saj përket audiencës tonë, po ka shumë njerëz cilat janë pjestar të këtyre komuniteteve, ka shumë atlet të njoftur në Kosovë dhe ndërkombëtarisht, po ashtu,
po ka edhe familjar, ka njerëz të gjitha moshrave, ka fëmijë, ka njerëz të moshës së rritur, edhe e mira është që ka diçka për çdo kënd edhe